Përshëndetja. Përshëndetje Edita. Përshëndetje së pari. Shumë. E fillim, unë dua t'ju falenderoj. Yes. Tell me, tell me. I'm speaking with your territory or jam, my territory. Jam duke folur për territorin tuaj me territorin tim, i cili është një të gjë është nder për mua dhe vlerësoj shumë këtë gjë, ftesën tuaj. Ti je superstar i Serbis, je me miliona klikime, por nuk e ke mohuar origjinën tënde. I'm born in Serbia. Po, un kam lindur në Serbi, u rrit atje. There are many people Albanian ka shumë shqiptar që jetojnë në Serbi. My father is from Kosovo. Por baba im është nga Kosova, nga Prishtina dhe my mom is half of Nëna ime është gjysmë me egjiptiane. Okej. Okay. Se më kuptoni. Up here I sing for Serbia and pra un kam kënduar në Serbi, kam kënduar në kam kënduar në gjuhën serbe. Por kam miq të mirë nga Shqipëria. Artist and the actors, yes. Dhe aktor sigurisht. Dhe nuk kam qenë asnjëherë në Shqipëri, por do të vi me siguri që kur të rregullohet kjo situata. When this situation e kuptoj. Kur të rregullohet kjo situata. Shumë artist, më vinë dërmënd edhe artist të tjerë grek, rajonal, që kanë lidhe me Shqiprin dhe e kanë mohuar origjinën shqiptare. Ti nuk e ke bërë këtë gjën. Kishte një kosto pranimi i origjinës apo e bërë se ndjeve? No, I didn't have any problem. Nuk isha ndonjë problem, të paktën deri më tani, nuk shpresoj dhe besoj që nuk do të kem ndonjë problem të natyrës, sepse unë jam një këngëtar, jam një artiste në mendje dhe në trurin tim. Dhe unë dua njerëzit, njerëzit më duan mua dhe nuk mendoj që ka ndonjë problem me këtë gjë, të paktën kështu besoj. Sepse unë e bëj këtë punë këtu 10 vjet. Dhe dy vitet e fundit fillova të ndjek artistët tuaj shqiptar dhe më pëlqen shumë. Në fakt, më thuaj pak disa artistë që të kanë pëlqyer Edita. Ka disa artistë që i dëgjon edhe të pëlqejn nga Shqipëria? Në fillim artisti i parë që kam takuar është Flori, Flori Mumajesi. Flori Mumajesi? Po, Flori Mumajesi. Flori Mumajesi, yes. And Dafina? Dafina Zeqiri. Dafina Zeqiri. Yes. Yeah, Dafina is great. Dafina është mrekullueshme. And the blonde girl with music. Edhe ajo bjondja me muzikun. Yes, Loredana. Se të Loredana. Më the që s'ke ardhur kur në Shqipëri, po nga Serbia të ka kuriozuar ndo një vënd në Shqipëri që do doje ta shikoje, ndo shta të vije për pushime verore, ndo një qytet që të pëlqen. Well, maybe Kujrat, Tirana. Ndoshta do të vi në Tiranë. Do të më pëlqen të vi atje sepse kam dëgjuar që they are good producers. Ka producent të mirë. Pra ti e ke si mundësi një bashkëpunim me Shqipërinë, flas në aspektin muzikor Edita, mund të bëje një bashkëpunim me artistët shqiptar? Why not? Pse jo, do të më pëlqente shumë të bëhet diçka të tillë. Është një nder për të folur me ju tani, por asnjëherë nuk kam qenë në Shqipëri, dua të vi atje, dua t'ju takoj juve nga afër, e di që jeni njerëz shumë të mirë, me energji shumë të mirë. Në fakt, Edita, nëse vjen në Shqipëri, unë do martohem me ty. Okay. No, I'm not joking, po jam shumë i sinqertë. Kam disa ditë që shikoj videoklipet e tua dhe them sa e bukur që është. This is the best compliment. Ky është komplimenti më i mirë që më të marr, ju falenderoj shumë. Por ti je një artiste shumë e mirë, nuk je vetëm një vajzë simpatike. A mund t'ja themi publiku tim që ne këto ditë kemi bërë disa kurse shqip-shqip. Për shembull, Edita mund të thotë përshëndetje. Edita. Ashtu. Ju dua shumë, I love you, ju dua shumë. Ju dua. Shqipja ri shumë mirë Edita edhe tek ty, kështu që jam i bindur që do e mësosh shumë shpejt. Më thuaj pak çfarë po ndodh me karrierën tënde muzikore. Kam parë që ti ke lançuar këngë edhe në këtë periudhë pandemie. Më thuaj pak, do të ketë produksione të tjera apo përgatiten këngë të tjera? It's a very hard time. Është një kohë e vështirë. We here in Serbia always por ne këtu në Serbi
want to find something good in bad situations like this. So we're doing our jobs. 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 I'm speaking in my name like a musician. I'm all the time in studio. I'm making songs. I'm collaborating with my colleagues. I'm working with my colleagues. I'm working with my co-workers. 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 I'm doing new songs. Jam duke krijuar këngë të reja, por nuk është një kohë e mirë për të qenë sinqert. Ky vit nuk është asgjë mirë. Nuk e di, nuk e mungon, të mungon publiku, të ka marrë madhi të dëgjosh duart trokitjet e vërteta. Of course, I people and interaction with people. Sigurisht më mungon ndërveprimi me njerëzit, po më mungojnë ato në të vërtetë. Edita, un kisha para disa ditësh grupin e famshëm Serb Hurricane. Vajzat që janë po ashtu shoqet e tua, e ke menduar ndonjëherë të përfaqësosh Serbinë në Eurovision? Është Eurovisioni një joshje për ty? Yes, Hurricane are great. Po, Hurricane janë të mrekullueshëm. They are our friends. Jemi miq bashk. Janë shumë të talentuar dhe janë shumë të famshëm, janë duke bërë shumë mirë their careers. Por mund të ishte Edita në Eurovision, të josh Eurovisioni? Maybe, why not? Ndoshta, pse jo? Lionat, un pash që këngët e tua kanë shumë miliona klikime. Në Shqipëri, artistët shqiptare kanë me shumë merak të çështjen e klikimeve. Kush ka më shumë klikime? Sa rëndësi kanë klikimet për ty si artiste? Of course, they are important, but sigurisht janë të rëndësishme, por applications right now like Spotify. Ka dhe gjumë shumë gjëra të tjera që janë të rëndësishme si Spotify për shembull. Platforma digjitale, Spotify. Yes. Of course, digitalia, yeah. And it's important, but dhe sigurisht që views janë të rëndësishme, por për karrierën interesante, për karrierën ndërkombëtare kryesisht, por tu nëse pini sa arrin 1 2 3 4 5 miliona atëherë është shumë mirë. Nëse arrin 10 milion views atëherë është të mrekullueshme. Ne i ndjekim views, shikimet, por unë ndjek zemrën time, ndjek njerëzit e mi, çfarë pëlqen njerëzve të mi. Unë këndoj në zhanra të ndryshme, në lloje të ndryshme muzike. Edita, nuk është se qëndroj vetëm në një. Edita, këtu blien klikimet. Po andej blien klikimet? Oh yeah. That we can do that. Edhe ne mund ta bëjmë diçka, por nuk e bëj diçka të tillë. Sepse nuk kam aq të famshme sa për të bërë diçka të tillë. O zot, edhe këtu i bën shumë. Unë e shoh që ti her pas here komunikon me fansat e tua në Insta story, bën pyetje përgjigje dhe ata të shkruajnë shumë. Kur ti pranove që je me origjinë shqiptare, patë komente negative apo kishte një qetësi nga publiku? No, they didn't react. Jo, nuk reaguan keq. Në fakt reaguan mirë. Ne gjithmonë kemi disa njerëz që ka një anësi të veçantë për to. Por nuk është se kam patur ndonjë problem në jetën private. Të gjithë kanë të drejtën e mendimit të tyre. Pra nuk i dëgjoj ato njerëz. Ka marrë 1 milion pyetje, si e ka zemrën Edita? A mund t'i thuash shqiptarëve si e ke ti zemrën? I'm happy. Unë jam me lumtur dhe dashuruar. Ia, mis më rogjë një zakrehove, së dugi noqë në letove, jetë atë të la. Or I can sing, you know, from the... Baby ti aman, që ki që një që ja aman. Baby ti aman, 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 aman. Tani unë jam menageri jo të shqiptare, Edita. Të gjithë dhe më marrë mua për të. We have deal now. Dar. Kemi marveshje tani, kemi marveshje. Të dërgoj shumë për qafime, faleminderit që ishe me mua sot. Të dua shumë. Zemër. Ah, zemër, të dua edhe unë. Ajo e ka zemër në zënë dhe më thotë mua zemër. E imagino qëfar drame që është. Të përshëndes, I love you, thank you very much, thank you. Faleminderit shumë, faleminderit për qafime. Ne do të takohemi nesër, unë duhet përshëndeset, falenderoj Bulgarin i Albania që mundëson veshën time, e gjeni tek Top Tani Center dhe Ring Center, dje kishim Sen Hit, sot kishim Editën, shqiptare në Serbis, Ermal Peçi këtë do të kemi nesër, po pris një vlasë e njërës jemi, shikohemi nesër në orën 4, gjithën mirat, falenderit.